Nuk duhet planifikuar. Realiteti nuk është tamam ashtu si që mund të kemi imaginuar dhe një përpjekje të përuar për të planifikuar çdo gjë. Të jep për shtypjen si kur nuk i ke gjërat në kontrol. Duke në vend, gotën e ankth. Kjo gjë gjeron vetëm ankthin për ndjenjen që nuk i kemi gjërat në kontrol. Mos harroni që gjërat e pa planifikuar janë gjithnjë të menaxhueshme. Le të krijojmë një ide se si është personi që do të takojmë. Le të stërvitemi vazhdimisht për të vënë veshin tek frekuenca emocionale e bashkëbisedusve tanë, si për shembull, le të mësojmë të kuptojmë nga sjellja e tyre reagimet emocionale të situatave, pasi do të tregojnë drejtimin dhe tonin që duhet mbajtur. Nuk është e nevojshme të bësh përshtypje. Le të zgjidhim një takim tonë në një vend, një veshje që janë të njohura për ne, që tjetrit të na pëlqej dhe të fitojmë zemrën, duhet të jemi vetvetja dhe autentik. Ankthi i të bërit për shtypje, me domes do të na bëj të ndjehemi të shtirur, të dobet dhe të jemi gjatë gjithë kohës në tension. Kjo nuk është një lojë tipit të gjitha ose asgjë. Suksesi takimit është një ndësi shumë, por jo thelbësor. Nëse diçka shkon keq, nuk është një katastrofë dhe nuk është shenjë se gjithçka është e humbur. Le të ndjehemi të lirë ndoshta edhe për të bërë gabime, por vëmë veten në lojë dhe është normale të mos jesh perfekt.